funcționează el forta. Pentru că în Turcii, un băieți crapăși ca să instituționă nu ca ce a vrut. Nu zicea, albinii vă văd autocrat, Eu, argumentul e dit. Nu cum urși mă bă autocrat, mă rea din vizele ce veniți. Eu știu far, tu că bă, le-am vezi pac fe dană ca pe mechi. Tu că le-am vezi să fac. Le-am vezi să fac. Autocrat, dut mă, lăsă domnul bă autocrații, dut mă părmbur, de s-o puște. E para așa, politicani, dut mă poți de zitimitate. Ca kar duce să autocrat e mai mal. Qysh po lypti me dalë në fushat me thonë një autokrat votam në nësë? Fidan, fidan, menësia, logika, ideologia, gjithë që ka tjetër, ty të kuptan qënë qënë e. Ai nuk ka nevoj me dalë me thonë, këta me përklamu. O, Fidan, a përdin që a jetu full, a jetu e një vjetë, a jetu mund, me përcil. A jetu dash me lajë komente që sënë më me. One të të përcil, po që të Fidan, a e Fidan, a e sigur që jetu ke përcil? Kur gjojtë së shtë thonë? A e sigur që jetu fa kom kundër argumente kur gjosë të të dhonë. Unë jam të engu. Hajtë dhe bakë. Unë është me kuptu. Jo, që që, që unë është pas të kuptu që ko është zimi. Nejse, do të kjerë për gjesën sa së njerë e ndaj tjetërit për kuptimin e njerë tjetërit. Jo, më rëpër të fërë. Kërë për së posto që njerë të të pas të kuptu ku është rëmë. Rama, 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 kush është autokrat, është... Më shumë së tre, por jo garancia. Por ni vaga, domethënë ç'kjo është tezë e re, nuk besoj se ekziston gjatë shkrenar. Raporti ndërkombëtar e peçesin Kosovën më së miri në demokraci. A pju vje morra aty na apo tutën ata që janë kurtë në fund? Për shembull, si thoin ata që u Albin Kurti u bë autokrat. Çish ka dal, çish ka dal raporti i Freedom House, çish ka dal. Nëse kurti po ju garancia, çish ka dal i Freedom House, fund po ju garancia. Për mua autokrat vjen. Ata më nguhet në shkollë. Pret vetëm pak se Roma ka karakter. 10 vjet me nejtë pushtet. Nuk mund shmu bo autokrat me 2 vjet qeverisi. Jo, është pa mundur. Autokrat, jo, apra autokrat nuk është koha. Nuk është koha. Nuk është koha. Nuk është koha. Nuk është përcaktuar me periud. Nuk është përcaktuar. Nuk është përcaktuar. Nuk është përcaktuar. Dhy njerës që të binde në që flasin si tekrat. Roma! E vërtet është për 2 vjet, 3 vjet që mbosht autokrat. Por tash me këthy debatin të krenarë. Ky mendon që Albin Kurti tash ka me fitu 70% prapë, është ashtu? Jo, s'ka thënë. Po sa, 60? Unë s'besoj që ka me pas problem i fitu 51%. Po dhe prapë është pushtet, edhe 4 vjetë, apo? Ha? Edhe 4 vjetë tjera është në pushtet. Po që apë ta me? A mi aftën 8 për më bëhë autokratë, nësë s'mi aftën 2. Jo. As 8. Po cila është esenca? Mas 8 vjetë, sa fitan? Mas 8. Që me vishpja sfegoj, po du me bëhë autokratë. Po du me bind që është të pranu vetë, po vishpja thënë dimension tjetër. Sot e kështë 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 ka raportet ndërkombëtare që po raportet ndërkombëtare më mirë është Kosova nuk është dalë pushtet. Si do të thotë, nuk ka probleme. Kjo raport ndërkombëtare që e mos, janë veprimet brenda. Po mos ndal me sinqerisht për lirinë e media me fol në këndretim se kjo është edhe liria e media në Kosovë është 500 herë më mirë se Shqipëria apo me gjëra më herë se Shqipëria media Shqipëria media me Kosovë gjatë zotë të evropianës di atë. Po, po, çore. Jo spjegime shumë të tjera që ne kemi bërë. Përpjekja është absolutisht.